Kujtimi mirë me gjesë dhe e kalujem lidhjen direkte të këblirëta. Për shëndetje, Gelina, për ju dhe për gjithë shikuesit e televizionit të shtatë. Atërë, si që përshjetë në për momentin jam këtu tek monumentin një banë, mirë po mund të shohim se atmosferë gjallë ka sot Prishtina. Asnjëherë flamuri i Kosovar nuk ka valuar më shumë se sa këtë të shtunë. Tri ngjyrat e ti shihen kudo në për Prishtinë, për kryeqytet, mirë po edhe në për pjesën tjetër të Prishtinës. Simboli shtetror është lartësuar këtë mëngjes edhe të nga presidenti i shtetit Vjosa Osmani, kryeministri i Kosovës Albin Kurti, kryeparlamentari Glauko Njufca, mirë po edhe figurat të tjera politike. Ajo që nuk ka ndryshuar edhe këtë vetë ka qenë tradita për ngjyrosjen e monumentit të kryeqytetit New Bern, i cili këtë vetë ka një tematik kryesore e cila e ka përquar vitin 2024, e që është liberalizimi i vizave. Këtë vetë, këtë 17 shkurt, monumenti është ngjyrosur se cila shkrujnë e monumentit ka njërin nga shtetet në për të cilat qytetarit e Kosovës sugjerohet që ta vizitojnë njërin nga këto vende. E për të na treguar më shumë në lidhje me atë se si është ideuar dhe cila ka qenë saktësisht tematika e kësaj, unë këtu pranë vetes kam edhe Fisnik Ismailin, ideatorin e këtij monumenti që tashmë është kyç i kryeqytetit. Fillimisht Fis, urime Fesa Pavarësisë dhe a mund na tregosh pak në lidhje me monumentin? Mirëmëngjes, urime edhe juve. Kështu si çdo vit, ky New Bern ka qenë një vazhdimësi e një New Bernis punë këtu cili ka qenë ka një 6-7 vjet. Ku e patëm izatu qelin me tela me gjemba edhe e patëm shprej pahnasin për izolimin që na është bo prej botës edhe qatë vit në birim kujtohë të prit kemu liberalizu viza edhe si vjet mas ju liberalizu tham të shënojmë njëtën por ty e ruj tematikën e qelit shtu që tema emri si vjet shumë 7 qelit janë 7 shkronja se cila shkrojnë ka një qelë nbi një lokacion në të cilin muj me uthu edhe është interesant se dili fillon për zenitit shkon të i përëndu të bëja është natë mande i lindë prapë edhe këthej në zenit e kompleton një facikli kemi bo që ashtu ndëlidhen në shkrojnjave edhe më në fund e kemi një bënë që pak ma pozitiv se tjertë. Sa ju ka marrë ko ngjyrosja e monumentit? Zakonisht neve na merr një javë. Nështë ka pak ma gjatë, po ngjyrosja merr një 4-5 ditë, para përgatitja edhe një 4-5 ditë tjera. Si vjetë për fatë mirë, na mori moti mirë, organizum pak ma herët, se gjetheloj moment fundit, edhe u kry shpejt, edhe s'ka qenë shumë i komplikum si vizatim. Edhe natyrisht kena pas përkrahje se këta krite boj me shpenzime vetanake, me vullnetar, me punëtor të karotës, kompanistime, po duhet me përmen gemiksi që ne ka prun gjirat, bësë skelet që ne bin skelet, këta e në kështu dy përkrasit kryesore edhe matë forë që i kemi, edhe pa ta kështu në pamundur me kry krejt me kohë edhe mirë, edhe vullnetarë që vinë, këtë vitë kom pas do studentit mija të dizajnit grafik të obës, që kanë kry punë të mrekullueshme. Sa e kanë mirëpritë qytetarët, besoj që gjatë kohës sa joj keni qenë duke ngjyros, ka pas edhe të tillë që janë afrua dhe ju kanë shiku. Cili ka qenë vendimi i tyre mbi tematikën e sivjetshme? Gjithmonë është i farë atrakcioni ju intereson, jo gjithë ju tregojmë qa pëndodhë. Munon vetë me zidhë, nuk shiet bëllë mirë piskeleve, munon miran fije vetë, i lojna pak edhe që ashtu mu me ndu. Kërja nisin, se këta që i punojnë këta edhe ja kanë mërzime me folë, se ju në thëllu më punë, edhe punë që ashtu i kemë dame, unë e vesh në mirë e apë intervista, ta tjertë në gjërosin, edhe kjo punë, po mirë, zakonisht mirë pritët, nuk është që ka pasë që shumë njerëz, ma pak se vitëve të kalume, është të paku, po mas një kur po vjen dita parësis, peshohin reagimet për e të mira. Në rrjetet sociale, nuk ja huqin, do me thonë, gjithmonë dheze, shpëndahët e
e komentohet, kështu që shumë mirë prit po. Faleminderit shumë për punën. Ishte klasë. Atëherë ne për pak po i lëmë edhe me disa pamje nga monumenti që ta shohim edhe nga afër se si është ngjyrosur këtë 17 shkurt në 16 orën e pavarësisë së Kosovës. Neve vetë që na mbetet që t'ju urojmë të gjithë qytetarëve të Kosovës pavarësinë e në veçantë shikuesve të televizionit të shtat. Leta për këtë lidhje direkte. Ne po i shohim edhe pamjet e një boni që kanë marrë një pamje tjetër si çdo vit për pavarësinë e Kosovës që ndryshohet e kësaj here një pamje më e veçantë për shkak se nga 1 janari jemi të lirë që të lëvizim jashtë kuda në Evropë, në shumë vende të botës.